të ndëruar shikues, rikthehemi në pjesën e dytë të përballjes ndërmjet PA 03 dhe Bashkimit, po shihni rezultatin 26-43. Skuadra e Bashkimit ka krijuar ebërsi të thellë pas një çereku të parë fantastik në realitet dhe asaj serisë prej 15-0, ndërsa në çerekun e dytë vetë e thelluan edhe më tepër avantazhin pas 20 minutave të para. Më e dalluara është, po e shohim, kapitenja e Bashkimit, Aljona Mohadri, me 10.3 kërcime, me zdo të pundimohet edhe nga Kersen që i ka 9.3 tjera, e Megbek 8.6 i ka për Quku. Në anë tjetër, Kalmën dhe me kjerja tek skuadra e PA03 është me daluara me 7 pik të realizuara. Në shojmë si do të përgjigjet skuadra e PA03 tani në pjesën e dytë të ndeshjes. E thashe dhe në parë një skuadrë shumë kualitative, me që dhe të po vazhdon të mos e shfaqë në realitet forcën e vërtit. Quku në gjithme distancë me ndimën e tabeles realizon Adnore për Quku. Ka e tete barazuat me Megbek Kalmën. Pave një Kalmën për 3. Nuk është e sakt. This is what I said. Po e shohim trajnerin e ri të skuadrës PA03 Zaharias, mjaft i nervozuar. Megbek mbrojtje tani mjaft e mire PA-neve, nisën në kundërshtojnë Kalmën. Martinaj ne kërkon dëbërtimin, ka gabuar me gjithatë në hapa. Nuk do të pranojnë pikët e saj. Një tjetër të api humbur i 13-ti skuadrës PA03. Një tjetër vetëm 5 topa të humbur i ka skuadra e Bashkimit. Për Quku në mënyrë të palejuar do tjetë në vjenë gjuajtje së lirë Arnore për Quku, që për pas 8 pikëve i ka edhe 5 asistime tashmë. Shohim edhe njerë momentin një personalis Martina i ndaj për Quhut. E që lanë edhe gjojtje në lirë Arnore për Quhut, pika e 9 të saj. Për shohim në edhe një numër vogël të shikuesve në palestër. Po shpresojmë që të rritet edhe më tepër interesimi dhe të shohim edhe palestrat e mbushura. Pavi realizon për 3. E është pika e 8 e Pavit. Megbek, bukur të kalita, ja do të ketë kundër përgjigje, jo, orë në vend në duhur, Megbek, gjenë në Kersën, të Kersën, bukur të Aljona Mohadri, realizon dhe ndalet edhe në mënyrë të palejuar kapitenja, që vazhdon të jetë lidere e Bashkimit, pika e 12-të saj, dërsa të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Pasimi fantastik nga Kersën. Nuk e qëllon me gjitha të gjuajtje në lirë. 29-49 është e vërsia më e thellë pas kësaj serie prej 6-0 të skuadra e Bashkimit. Shojmë Viktor Kovac në plan të parë, zëtë shka po funksionon ashtu si që e ka planifikuar Kovac. Shojmë Pevi nuk qëllon, këtë të vazhdan të takon skuadrës PA03. Ishte Megbeka e që luajtje fundit.
Kristinaj të Common. Ajtë në gjysë më distansë, nuk është e sakt. Madri me ljarta në kërcim. Undërsojnë më e shënë e tani blokatën e Pevi, por e vëmëllshme Megbek nga plani i dytë. Realizon Gjimsa kua personali tani. Shtalita e që ka shkaktuar personali. E zemësim të Peja. Martin rikthehet në luajnë, vend të Komon Rahmani. Edhe më te Nisa Rahmani bukur shkande në fund, por nuk arriti të realizon, dhe tjetë në vjene gjuajtje së lirë personale e Muhadrit. Shumë në njërë momentit. Një qëllën të parër. Agnesa Rahmani është pika e saj e 4 dhe hera e parë që është në vijën e gjuajtjes së lirë sonte. E të bitën e realizën. Se shkërira në 20 avantajin e Prizrenaseve. Suku mirë e mendoj pati personale nga Rahmani dhe ajë make back. Shuaj me dhe një hat. Shuku Kersen e mbrojtje mjaft e mirë nga Pevi, e cila shkon vetë deri në fund. Me gjitha të nuk qëllon, por shini Auliona Muadri nga duart ja mori topin Shadrit. Të këndër i skuadrës bashkimi tashmë. Shumë njerë gabim nga Gjeduna Alitaj. Martinaj të Martin pa personale. Shtë Jasmin Kersen ajo që ndajnë një të paliuar Martin. Ndajnë si këtheje të fushëve në të Shatrit. Down. Pevi të Martinaj për 3 pik. Besiona Martinaj realizon të rishë, është e dyta e saj sonte. Kjetë pagjën me 51. Sa do pa të shkrije në avantajin, dërsa që në tani e në mbrojtjen e Martinaj të dhe cila e deturon të mund të takë për qukën, por për shrije tensioni edhe në mes tëre. Tension pati edhe gjatë pjesë së parë, por normalisht dy skuadra kualitative kur janë në fush. Në rivaliteti gjithmonë është në pah. Të da shojmë, kemi time out të kërkuar si do të përgjigje tani skuadra e PA03 që po të nëton maksimalisht të rikthejet në lojë. Dhe shkrihet së do pak rezultatit tani nuk të qaste pas treshës së Besiona Martinajt. Ishte plus 22 e përsia më thjele bashkimit. Back into the game now. Let's go.
Apo dhe gjentani edhe publikun të skuadra. Fakt, për krajen, për skuadrën e PEAS, dhe cilat nuk e qasë dhe kërështë ka nevoj për kraje dhe motive që të rikthejn edhe më tepër në rezultat. Tinaj të Rahmani heshtë në mbrojtje në Muadrit, të përgjithur e ka edhe personale nga Agnesa Rahmani. 15 i hungori skuadrës së PEAS. Nga një tjetër ishte Topi 9 i vjedhur nga skuadra e Bashkimit. Edhe një tjetër tani Topi hungur për Bashkimin, 10 i pas partës së Topit nga Arnore Kuqiu. Martin, që lëvizjen fantastike, por të gjitha i bëri mirë, mungoj finalizimin. Rahmani, lëvizje fenomenale. Agnesa Rahmani me një treshe që e elektrizon palestrën, ndërsa përshojmë edhe trajnerin që i motivon maksimalisht lojtarët e tij Zaharias. Ishte mbrojtje mjaftë mirë, dy veshim, por u përfundoi jashtë nga Martin. Tentim për tre, nuk është saktë asaj radhe. Kerson, mundësi për PEAS që edhe më tepër të rikthehet në lojë. Ishin në disavantaj prej 22 pikëve të kësa tani, për i shojmë gradualisht të rikthehen Besiana Martinaj. Realizat dhe në talet edhe në mënyrë të palijuar. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë. E tani definitivisht është momenti i PEAS 03-shit. E shohim dëbërtimin e Martinajt. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Mëndësi për të shkrirë në 11 avantajin. E sakë, edhe nga vjaj gjuajtje së lirë, Besiana Martinaj. 25-21 tani. Shini Kersen. Nuk është e përmençme me zda të Martin nga luajtur e fundit. Vashdo të dakon të piskuadrës Bashkimit të zëvëncuat Kjarsër. Shuku tek Muadri me shumë autoritet dhe qëtësi. Kapitenja dhe edhe një herë në skin. Ka 14 nga Ulona Muadri, asistem fantastik është i përqukut. I qashti i saj. Tentim për tren nga Martin. Treshe shumë e nevojshme në këtë qaste. 23 me 5-23. Gapën në hapa, djetuna Halitaj. E thash edhe më partë në ruar shikues. Nuk ishte forca e vërtit e ekipit të PEAS 03, ajo që e pan dhe tashmë po e shfaqin joj më të mirë se sa në pjesën e parë. Ma vërësisht që Bashkimi u shkëpu diri në plus 22, dhe nga dajtë për shojmë PEAS-ën e të rikthehen. Martinaj, edhe një herë, Besiana Martinaj. Dhe shkrijet avantajji. Pika 11 e Besiana Martinaj. Vetëm plus 8 Bashkimi. Kështë momenti personalis më Martinaj të barabrakisht. Shukur është në dhjene, që ajtje se lirë.
që lën parët. Në të dite nuk është sakt. Atinaj. Ce ce numur nga skuadra e bashkimit. Pesiano! Pesiano! Jep nice one për qukë në kësaj radhe. Jep mundësi në pesë edhe më të për të rikthehe në loj. Në zatëm pojtje mirë tani nga bashkat e bashkimit. Seria prej 16 me tre. Nga gjithë më distanca, është e sakt. Sara Mekbejk që realizon. Nga 12 dhe nga Mekbejk, që nga i ka dhe 7 kërcime, pra asistime e 2 topa të vjedhur. Martin, nalet në gjithë më distanca, nuk është e sakt. Pepe lufton për ato në mesin e trajtareve të bashkimit, realizon. Maksimalisht po mundohen pejanet. Që ka pasur personale. Tre minuta dërë në përfundim të qenik të tret. Dram në këtë qaste. Një super ikthimi PA 03. Dhe të ashojmë sa dhe të kemë forcën. Të vazhdojnë e përbën këtë gjë. Martin realizon 29 me 56, një çerek i tret fantastik i ekipit të PS. Zeka tek Mekbejk, lëvizje mirë sajtën tim për 3, është sakt Sara Mekbejk. Në momentet të rëndësishme, del në skenë tek skuadra e bashkimit për ta rikthyer edhe një herë reversim prej 10 pikëve. Sara Mekbejk me 5 pikë radhas, Agnes Aramani e humb baton tuk direkt në duart e Mekbejk që niset në kundërsul. Muhadri deri në fund realizon dhe edhe ndalet në mënyrë të palejuar edhe një herë kapitenja e bëri këtë gjë edhe më parë. 16 pikë nga Aulona Muhadri që i ka edhe 5 kërcime. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë, sa do që skuadra e PS e pati një performancë fantastike me atë seri prej 16 me 3. Tani përgjigjet bashkime me 7 pikë për të rikthyer repërsin dy shifrore. Ndërsa do ketë edhe një gjuajtje të lirë kapitenja Aulona Muhadri. Sekunda dhe në përfundim të qereku të tret. Në vjen e gjojtje se lirë
Aldona Mohatri që i realizoi 16 pik deri më tani. E sakt, pika e 17 e kapitenën së bashkimit. Martinaj tek Pavi. Martinaj bukur tek Martin. Shkon dyrë në fund, është ndalur në mënyrë të palejuar. Martin që do tjetë në vjenë në gjuajtje së lirë. Është personalja e 4 të e Ulona Muhadrit mund të mbesin në Prizrena se pa kapitenën duhet të ketë kujdes. Dhe sakt Martin në tentimin e saj të par. Dhe të dytën e qëllar. Kjersen këthejet në loj edhe Halitaj. Zëmëcojt Muhadri dhe Benelli. Kjersen Shuku bukur tek Zeka. Vizje mjaftë e mirë dhe sajt me gjithatë nga i finalizimi. Marin topin për janet Taci Rahmani Martinaj për 3 pik, Besjana Martina i joksa i radhe. Quku Kjersë Kjersë në distanca, atë në tanë Kjersë nuk është sakt. Mundësi për Pejanet që të mbyllin në 30 minutën duke u afruar edhe më tepër në rezultat. Ishi në disavantaj prej 22 pikove. Vjen treshja nga Martin. Vetëm plus 8, bashkimi 54 me 62. Zeka. Zeka. E shënë tani Pepe mbrojtje fantastike e saj. Zeka, vetëm 3 pik nga ju sonte. Asë të dytën nuk është e sakë, të kësa Pebe mërë atop. Martin Martinaj tek Martin Daci për 3 pik. Saranda Daci nuk shëllon me gjithatë dhe përfundon Qereku i 3. Një luft e vërtet dhe rikthim fantastik i skuadrës PA 03. Bashkimi patje përsi deri në plus 22, por seria prej 16 me 3 i ktheu plotësisht në lojë Pejanet. Fenomenale. Pas 30 minutave tek bashkimi më i dalluara është kapiteni Ulona Muhadri me 17.5 kërcime, 15.8 kërcime i ka
Sara McBeke, 11 pik tjera i ka shtuar Adnore për Çuku, e cilja i ka bërë edhe heq më pak se 7 asistime. Në anën tjetër tek PA 03 më daluara është Siani Martin me 12 pik e 11 pik tjera i ka shtuar Besiana Martinaj, kurse me double-double po luan Lisja Pevi, lojtarja më e re e skuadrës PA 03, 10 pike, 10 kërcime. 10 minutë që i fundit definitivisht do të na sjell dram të vërtet në palestrën Karagaj, të ndërruar shikues në Pej. Zhvillohet derbi i gjirës së tretë në konkurrencën e femrave në njërën anë kampionet aktuale, skuadra e Bashkimit në anën tjetër, skuadra më e re e Superligës PA 03 me një super organizim dhe ambicje të mëdha. Do të shohim a do të arrijnë t'ia shkaktojnë humbjen e parë kampioneve të Bashkimit, të cilat e patën kontrolin e ndeshjes as deri në plus 22. Por gjithçka është e hapur. 54-62 starton edhe Çereku vendimtar. Besiana Martinaj. Martin. Martinaj. Bukur tek Pevi, e cila e qëllon edhe pikën e saj të 12. 56-62. Çuku. Lore për Çuku, tek Zeka. I humbur nga jeta Zeka. Katër djetë është edhe nga skuadra e Bashkimit. Katër djetë e humbur. Rahmani. Martinaj. Taci. Evi. Luan një me një dhe një haru sak. Lysja Pevi. 58-62. Po vazhdo në PA 03, aty ku e la. Rita Zeka, nga personale, nga Tuaci. Daj, ishë bashkjetuare së saj të këtë PA 03, në pak në fali të këtë Pinza. Ishim bashkë në sezonin e kaluar, Tuaci dhe Zeka. Tërsa, Kerson, por nuk ka pik as nga ajo mundësi për PA 03 edhe më te për të afrohet. Bukur Daci tek Rahmani, super asistim Agnesa Rahmani realizon dhe vetëm plus 2 Bashkimi. E përsi prej 22 pikve ishte vetëm plus 2. Një rikëthim fenomenal i skuadrës së PA 03. Edhe një tjetër top i vjetë në brojtje e mirë. Tashmë edhe publiku në këmbë në përkraje të vashave peane. Ka personalin ndaj Rahmanit. Thank you.
pa time out kërkuar. Gjithë qka e hapër të ndërua shikues në Karagaq. Rikthem fenomenali skuadrës PA 03. Seri për i 6-0 tani edhe në qerekun e 4. Aty ku e lanë në të tretin e vazhduan. Për të afruar në vetëm plus 2 për bashkimin. Ta është më kuaj time out dhe do të shohim se a do të arrinë trajneri Kovac të i rikthen në loj pasi vashët e bashkimin, pasi ju ka rënë koncentrimi Prizrenaseve dhe super të motivuara janë Pejanet. Gjithçka e hapur dhe presim të shohim rivalitet edhe më të madh në këto 7 minuta e 52 sekunda. Ka ende shumë loj këtë. Daci ka gabuar në hapa. Saranda Daci. Çuku. Në te ardhore për Çuku dhe në fund nuk qëllon. Marin tope në Pejane që nise në sulm, ku mund barazojnë që shka, por edhe të rëmbin avantajin me një trishe eventuale nuk qëllon Martin. Me nise në kundërsojnë Prizrena se të kërë së ndalët në një të palijuar nga Rahmani. Personalja e tretë Agnesa Rahmanit, e cila duan tashmë me 10 pik. Do të e rishikojnë edhe një herë momentin e fundit referët. Shikojnë referët dhe një ndosin që pati personale të qëllimshme ndaj Kersen, ndërsa mori edhe vrejtje në trajneri e skuadrës PA03 e papranueshme ishte për të. Kjo Kersen i qëllon të dyja gjuajtje të lira, ndërsa dhe topi të takon skuadrës së bashkimit. Kersen dalet në gjysmë distancë, nuk qëllon. Personale edhe një herë Daci ndaj në mënyrë të palijuar. Megbej këtë që do tjetë në vjene gjuajtje së lirë. Në shojmë edhe njerë momentin e blokadës Dacit që jep dy gjuajtje të lira. Megbej këtë cila e që lënë të parër. Është pika e saj e 16.
lojtarja më e vlefshme në fush. Barazohet tani me kapitenin Aljona Muhadrin, që të dyja me nga 17 pik. Mekbeki ka edhe 8 kërcime, 4 asistime e 3 topa të vjedhur. 66 me 60 rikthehet në lojë Zërina Shatri tek PA 03. Martin ka personale, është personale e Halitaj e treta e saj. Rahmani, një vizje fenomenale e saj, tentim për tre me gjitha të është i shkurtër tentimi. Shuku të Kersër këntuam për tre, edhe Kersën, asa jo nuk qëllon. Duarte Rahmanit që nisët në sol të Martinaj. Topi vjedhur nga Kersën, nisët në kunder sol. Teksa Martin nuk e lejon të realizon në këtë kunder sol, por ka personale dhe tjetë në vjen e gjuajtje së lirë. Ishte topi i pasti vjedhur nga Kersën. Ndoshta performansa jo më e mira për debutim në sulm, pasi 19 tentime i pati nga loja sonte Kersën. Pati të qëlluara, është pika 12 e saj, por në mbrojtje tregoj loj mjaft të mirë për ekipin Portokalli Zi. 5 topa të vjedhur tashmë nga Kersën, ndërsa i qëllon edhe të dyja gjuajtjet e lira nga kjo pozitë, ku është 100% e sakt. Njërë plus 8 bashkimi e personale tjetër e Diedona Alitajt e 4-ta edhe për Halitajn. E tani probleme për skuadrën e bashkimit, pasi 4 personale i ka edhe Aljona Muhadri, e cila tash më është ullur në bankën rezervë. E nuk e qëllën gjuajtje në lirë, Agnesa Rahmani. Një tjetën mundësi për të. Ka 11 nga Rahmani. Top i humbër, por do ta shohim se çka ndodhi. Do ta rishikojnë edhe një rasin në referët e ndeshjes. Kërë shkuar dhe një rastin nëse pati gabim në hapa.
duke që ka pasur një përplasje mes Përçukut dhe Martinajt. Duke e rishikuar edhe njërë rastin referët, u shojmë edhe njërë kur Përçuku e ka ngritur dorën. Shojmë çfarë vendimi do ta marrin referët e ndeshës. Përçukut. Dhe që lënë gjëtë në partë të lirë Besiana Martinaj. Në sakove. Në të dytën Martinaj. Qëndra i më gjatë se 3 sekunda. Në në kosh. Dojtë një atë mirë nga Martin, e shpëtën ato. Dhe që ka personale Mehmet Bek. Ishte personale Mehmet Bek. Një edhe për të e kuatërta. Në martën të timin e par. Sak të dytën. Në patër në 6-8. Kjerësën. Përçuku dyrë në fundar nore, Përçuku një qëllat, dhe në shatru më e gjarda në kërcim. Kërën të bëjnë të Martina i që ndaj gjithë qka. Dhe dënë të konë së adres së pejës. Rizrena se të ishë natur që luajtën të fundit. Shmo kemi hyrë në 5 minuta dhe fundit të ndërua shikues. Gjithë qka e hapur vetëm plus 4 bashkime. Që pati avantaj shpri. Heq me pak se 22 pikove. Dere në fund shkon Martin. E shkrien edhe njerë në 2. E shkrien në 2 pik edhe para brakisht. Në vëllim të gjerim dhe 4 të janit. Dhe në parë një shkëpjitje të lejtë dhe një atë ekspadra e bashkimit arnore për Shuku shkëndërin në fund. Nuk qëllon, por është ndalju në mënyrë të pale juar. Në tjetë në vjenë e gjuajtje së lirë. Shuku që i pa 11 pikë dhe i duhet vetëm edhe një asistim për double-double. Nëmë të asistime nga Përçuku sonte. Një qëllënë të paren. 6-4 nga vija i gjuajtje se lirë. Arnore Përçuku pika e 12. Nuk
Lukas me sakt në të dytën. Shatri e merr topin. Martin. U shkon ai pasimi Martin. Topin Prizrenasat. Kjersen, për në topin të e Kërçuko. Kjersen, Muhadri, në 10 sekunda, për në të e Karbnure për Çuku, që do ndalit në gjysë më distans, nuk është e sa kufton për atë top, me gjitha të Rahmani. Me ljarta në kërcim, Martinaj, të di humbur nga Besiana, Martinaj, e në kundër sujm daljet për 3. Kjersën që askë sa i radhe nuk qëllon, fa vetëm një treshe të qëlluar Kjersën, jetën time vetëm një herë realizoj në anën tjetër Agnesa Rahmani. Kur nuk qëllon, penalizohesh dhe gjithçka e barabart në Karagaz të ndërruar shikues 69 me 69. Personale tani e Rahmanit, e cila e barazoj rezultatin. Një pjesë e dytë e Pejës fenomenale. Do të shuajmë sa do të kenë forcën për janët që të e marin këtë fitore. Mesak Mekbejk nga via gjuajtje së lirë në qërek në 4-5-10-8 është rezultati në favor të Pejës. Edhe një resak asë një nuk ka gabuar nga kjo fuzit Mekbejk. 5-5, 20 pik, 8 kërcime, 5 topa të vjedhur. Fantastik ishte edhe Mekbejk sonte. Kujtarja më vlefshme në fush. Për shuajmë treshën e Rahmanit. Treshën që barazoj gjithë qka poru për gjithë bashkimi me pikët e Mekbejk. Martina, deri në fund, Besiana Martina e shfrytëzon depërtimin. E tash më janë tre lojtare të bashkimit me nga 4 personale. Shfrytëzon këtë gjë në mënyrë më të mirë të mundshme. Besiana Martina i pasi edhe Mekbejk edhe Muhadri janë të ngarkuara me nga 4 personale. Nuk ka dreshe nga Sara Mekbejk. E është mundësia e Pejës që në këtë qaste të e rëmbej në avantajin Bashat Pejane. Martin për 3. Nuk është sakt luft për atop. Është pamën e që ka luaj të rëfundit të takën skuadrës bashkimit. Me që dhe atë kur janë 2 minuta e gjysë më dhe në përfundim të kësaj drame dhe këti super derbi në super ligën e femrave. Viktor Kovac e kërkën në time outen. Zashë një pjesë e dytë fantastike e ekipit të Pejës. Rikëthim fenomenal, pam varsirë që bashkimi u shkëpot dërë në plus 22. E pam ekipin më të rritë të Superligës me një super motivim në pjesë të dytë dhe një fityr plotësisht ndryshe. Qithë qka e barabartë. Dominim absolut dhe loj fenomenale pati bashkimi në pjesë të parë. Por pjesa e dytë foli në favor të Pejës. Dhe 2 minuta e gjysmë, këto 2 minuta e gjysmë do të vendosin cila nga skuadra do të arrijë deri tek fitoria. Në topi në loj Kersen
Qukun. Ardore për Qukun për 3 pik. Për Qukun. Fantastike në këtë qaste, me shumë autoritet e merë përgjithsin me për një treshe shumë të rëndësishme. I ka 15 nga Ardore për Qukun teksa. Ka dhe gabim në hapa tek Pejanit. Do të shohim koncentrimin tani tek cila skuadër. Do të jetë në nivel më të lartë. Kersen. Dalet në gjysmë më distancë si shkurt të tentimi. Sara dhe nuk është e sakt, mbetet në 13 pikë të realizuara. Chalmën. Martin për 3 pik. Nuk është e sakt si Ani Martin. Luft për atop. Arinë të mbajnë me Janet. E shënim brojtjen e kapitenës së bashkimit. E vjedha atop pa pik problemi. McBeck nga gjysmë distanca. Sara McBeck e tani koncentrimi në anën e bashkimit. 5 pik radhazi për një shkëputje tjetër. Detyrohet banka e PS dhe trajneri Zaharias të kërkojnë time out. Kështë momenti kur Agnes Aramani realizoja treshën që barazoj gjithë shka në 71-71 me gjitha të pas time outit të trajneri Kovac erdi sëria prej 5-0 e skuadrës së bashkimit dhe edhe njerë kemi shkëputje të lejtë Prizrenaseve 76-71 1 minutë 14 sekunda deri në përfundim. Për Qukun tashmë me double-double, 15 pike, 10 asistime. E në anën tjetër, double-double ka Amerikania, e PA 03, Pevi, 14 pike, 12 kërcime. 14 pike tashmë edhe Agnesa Ramani, e nga 15 i kanë Besiana Martinaj dhe Siani Martin. Shpëndarje pikve edhe tek skuadra e PA 03. Pa mbloj ekipore nga të dyja skuadrat. Momentet të mira i patën që të dyja skuadrat dhe me të vërtit e pam një derbi fantastik. Sonë të ndërruar shikues. Në kuadrë të gjirës të tretë Superligës së femrave. Tashmë minuta e fundit. Do e shojmë. Martin. Siani Martin. Deri në fund, nuk qëllon, merë topin Muhadri, këndrëllon gjithë shka me qëtësi. Sa, topin e Duarte për Qukut. Dore për Qukut. Dhe shkojnë me aksion të zgjatur. Për Qukut. Ka banë Arnore për Qukut. E humë këtë top. 26 sekunda deri në përfundim. Liber plasje Qukut me Paven dhe Dacin. Martin. Martin edhe më tej. Projtje mjaftë të mire, Djedona Halitajt. Ka 4 personalit duhet të ketë kujdes. Martinaj të këpëvi. Tentim për 3 ish kurtër nga Martin. Do të ishte kjo treshë shumë e rëndësishme në këto qaste. Ka personalit tani. Ndaj për Qukun të ndaj në mënyrë të pali uar Besiana Martinaj. Do tjetë në vijën e gjuaj kjo sëlira, Ardnore për Qukun, 7-4 nga kjo pozit, 15 pik, 10 asistime. Nuk e qëllan të parën.
20 sekonda deri në përfundim plus 5 bashkime. Nuk është e sakt as në të dytën, edhe pse ishte afër të marrë top kapitenja Aljona Muadri. Fundon jashtë, do i takon skuadrës së PA 03, 19 sekonda deri në përfundim. Martinaj. Na do të kemi dram, Besiana Martinaj. Blokohet pastër nga Sara Megbejk. Fantastike. Nërsa ka edhe një herë personale. Por, fillimisht, do të kemi timeout. 10 sekunda loj dhe seria prej 5-0 pas timeoutit të Viktor Kovac, kur PA 03 barazoj gjithë qka në 71 me 71, me gjas mund të daltje të vendimtare. Pikërisht, kjo treshe e Arbnore Përçukut. E më pas edhe 2 pikëshi i Sara Megbejk. Krijojnë mbërsin prej 5 pikëve në favor të Prizrenaseve, të cilat e patën një pjesë parë me dominim absolut, u shkëputën edhe deri në plus 22. Por PA 03 tregoi luj fantastike në pjesën e dytë. Një super rikthim i vashave. Peane barazuan gjithçka në 71 me 71. Megjithatë, thash edhe më parë, koncentrimi në këto 2 minuta e gjysmë do të vendos dhe koncentrimi ishte në anën e skuadrës së bashkimit. Lojtarët të cilat luajnë ku më të gjatë së bashku. Përçuku për sëri nuk qëllon edhe para prakisht i humbi dy gjuajtje të lira. Mbetur në kuadrin e 15 pikëve Arbnore Përçuku. E qëllon në saj radhe për 77 me 71. Martinaj tek Martin. Daci do të tentojnë për 3 pikë. Saranda Daci nuk është e sakt. E merë topin, dje Dona Halitaj dhe bashkimi të ndërua shikues e fiton dramën në Karagaq. 77 me 71, loj fantastike, derbi vërtet mes dy skuadrave, rivaliteti madh, pam gjithë qka sonte dhe me të vërtet knaqësi të shohim ndeshje të tilla. Më e dalluara ishte Sara Megbejk të bashkimi me 21 pikë 9 kërcime, 4 asistime, 5 tuba të vjedhur, 16 pikë 10 asistime i pati Arbnore Përçuku, 17 pikë 6 kërcime Auljona Muhadri, e 13 pikë tjera ishte përforcimi më i ri tek skuadra e bashkimit. Kersen e tek PA 03 nuk mjaftoi. Martinaj që i realizuan nga 15 pikë e as përforcimi më i ri Lysia Pevi që luajti me double double prej 14 pikëve, 12 kërcimeve, ndërsa Agnesa Ramani ndeshën mbylli me 14 pikë tjera. Të nderuar shikues, kaq nga ky duel. Ju vazhdoni të qëndrani me programin e pasur sportiv të Art Motion, ndërsa nga unë në pjana, natën e mirë.